Unë do të kalojnë me I sikl tjetër gjitha marveshti kena ba emnin e bashkisi dëshkaj gjithmonë do tjenë bashkia e qarku të shkodës gjitha marveshti kena ba por do të caktojmë sat hapin që caktojmë datë në kaminat zërë gjoni nuk është këtë vit nuk është ta një lëzis shumë e pështirë është por kështu asë jelë bashkija Shkodrës me mu, unë nuk jam trajnjerë sëtë I bashkijës Shkodrës. Nuk figurin letra, asë në shponsorizim, asë një gjanë, nuk jam. Unë nga dhësë një do të marrë dy buksjera, ka Joshin edhe një Sërgjusin. Dhësë një ashtu, trajnjera ka, buksjera ka bëllë, do t'i marrë dhe dy, do të marrë rëgjitës e njëri që do të vinë mu pregadit, do të vinë edhe që edhe I buksjeri jemi, edhe I ashtë. Do të marrë dhe një Kosovar me 4 buksjera, 5 buksjera, ku dhe të shkëj, unë dërë kampion. Edhe si mos më përveç që kam bo me të presidentin atje ku dhe të shkëj, është paga një 5 fish, edhe ma të epsë sa I pagunë vlasinja. Edhe si mjetë vlasinja, ekipi bosit është I persekutuar. Është I persekutuar, Për të logojë që I 23 vjetë kampioni, 23 kupa, asë kanë për të arritë kushte. Kipi kumëtarë, sa të caktohet data në krasi e kampionit Balkanik, do të gëmëllohet për në palesën Shkodrës. Ne e në të vazhdu se vite me Kajoshin edhe Nilsson Hysin që janë të gashën për kampionit Balkanik. Kene një aktivitet në budva të turne 18 veçarës, që do të marim pjesë, mujnë tjetër, janë lojnët olimpike, kurifikuse, për garë këmëtarë, mendojmë 100% që onë fund mujtë ose në gjysën e mujtë tjetër, dhe të hapin palesa dhe dhe të vazhdojnë e aktivitetet, sepse në gjithë Balkanin, ku dhe vetëm këtu të na janë në lukë të aktivitetet, edhe në kena mësën e kena kampionatin këmëtarë, që dhe të bëhatë, Dhe me datë 27, halë të caktojnë datë 20, 15, 15, 20, do të bëndë kampionati komptarë I boksit.